Zimra! Zimra! Homoj! Je lumtur! Kjo bërë mami! Me i qunë se drita! O zëmër? Po se u kjetë po dhe... Qia ju kjetë qunë se pa mami! Ha, foli një qikti, foli! Si e ka emrin këtë jali? Si duja kështë emrin? Noe? Noe, ta këzoj, zëmër! Ta të dhe të shpëtima do të dhe? Ha!